Të shtënë e marë më zjarin registruar mes ditën kësaj të shtunë në Shkodër. Ka qenë ora 12:30, ku në lagjën Partizani është shëlluar marë më zjarin e drejtim të një automjeti Land Rover në Levizje, i cili rezulton e pronësit e shtetësit së kë. Nga të shtënët nuk ka pasur person dënduar, ndërkonda i mjetit është shëlluar në pjesën e pasme dhe në vend gjarjen gjetur të pakten 7 gëzhoja. Shërbimet e policisë kanë ngritur pika kontrolli në hyrje dalë të qytetit dhe vjojnë kontrollin në zonë për kapjen e autot apo torve. Pakor pas ngjarjes, policia njoftoi se falë reagimit në kohë dhe veprimeve të shpejta hetimore dhe profesionale në vend ngjarje, policia identifikoi dhe shpalli në kërkim autorin e dyshuar që qelloi me armë drejt një automjeti që drejtoi nga shtetësi AK, djali i pronarit të automjetit. Falë reagimit në kohë dhe veprime profesionale në vend ngjarje është bërë identifikimi i autorit dhe shpalli në kërkim e tij konkretisht shtetësit AB. Shërbimet e policisë po ushtrojnë kontrollin në terren dhe ambientin ndryshëm për të bërë të mundur kapjen e autorit. Nga veprimet e para në vend ngjarje dyshohet se ngjarja ka ndodhur për shkak të konfliktit të parshëm. Policia sqaron se shtetësi AB nuk është në kërkim nga policia për konfliktin e ndodhur në datën 3 qershor 2024. Shtetësi AB pas kërkimit policor është kapur nga policia dhe ka dhënë deklarim në lidhje me konfliktin e ndodhur. Pas konsultimit me prokurorin, ky shtetës është proceduar penalisht dhe ndiqen në gjendje lirë. Grupi hetimor në detimin e prokurisë së Shkodrës po vjen punë për zbardhjen dhe dokumentimin e plotë ligjor të këtij rasti.